Gjatë vizitës zyrtare në Tiranë, sekretari gjermani shtetit Jorg Asmussen është takuar me ministrin e mirëqenies sociale dhe rinis Erjon Veliaj. Në takim është diskutuar për nisjen e negociatave për njohjen e pensioneve midis dy vendeve. Negociata e parë do të nisi në Tiranë në datën 19, ku ekipi i ministrisë zotit Asmussen do të jetë në Shqipëri për të nisur negociatat për pensionet, do të pasohet në një negociat në Gjermani dhe me shpresë do të kemi një vizitë kthimit brenda këtij viti për të firmosur dhe për t'u dhënë zyrtarisht shqiptarëve që jetojnë në Gjermani, po dhe gjermanëve që jetojnë në Shqipëri, mundësinë e njohjes përbashkët të pensioneve. Shpresoj të bëjmë progres që kjo marrëveshje të nënshkruhet në vjesht. Bashkëpunimi në këtë fush është një hap konkret se si mund të punojmë sipas një fryme të vërtetë europiane. Një fush tjetër mes dy vendeve është ajo e punësimit dhe mënyra se si mund ta thellojmë dhe shtojmë bashkëpunimin për një treg të përbashkët pune, jo vetëm në shërbime më të mira, por edhe në njerëz. Në fjalën e tij, sekretari gjerman i shtetit Asmussen u ka kërkuar shtetasve shqiptar të mos aplikojnë si azil kërkues në Gjermani, pasi kanë zero shanse për të përfituar statusin. Shanset për azil politik në Gjermani janë zero për qytetarët shqiptar. Rruga e dur për ekonomin tonë dhe tuajën është punësimi. Në fund të fjales, Asmussen inkurajoi qeverin shqiptare të vijojë sa më shpejt me procesin e hapjes së dosjeve të ish bashkëpunëtorve të sigurimit të shtetit, duke u shprehur se rezultatet e këtij vendimi do të kontribuojnë për të bashkuar qytetarët shqiptar.